Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në hapësirën informative në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Vazhdojnë të shënohen raste me variantin Delta në Gjirokastër, së fundi është një re që rezultoi pozitive pas kthimit nga Greqia. Bluzat e bardha vazhdojnë të kërkojnë nga popullata të vaksinohet për të parandaluar infektimin me COVID-19. Prej 30 vitesh, ambjentet e tregut të futaperimeve në qendër të lagjës 18 shtatori në Gjirokastër ndodhen jashtë standardeve teknike dhe higjeno-sanitare. Te godina e hapësirave për çdo tregtar, pjesa e çatis është e amortizuar, gjë që ka rrezikuar edhe jetën e tyre. Këta të fundit apelojnë ndaj organeve përkatëse të marrin masa për ndërhyrje emergjente. Turizmi kulinar në fshatin Labove Kryqit i shquar për larmishmërinë e tij, po merr hov dita ditës falhapjes së restoranteve, ku një ndër to është edhe tradita labovite i çelur këtë vit. Në vazhdimësi të aktiviteteve për gjallërimin e sezonit të verës, Bashkia e Gjirokastrës ka mbështetur organizimin e edicionit të radhës të Open Cinema. Ardarsit për gjatë 3 ditëve do të kenë mundësi të ndjekin në kineman verore të improvizuar në ambientet e Odeonit, filmat kinematografisë shqiptare dhe asaj të huaj, prezantime muzikore e të tjerë. Ju njohim tani më gjerësisht, vazhdojnë të shënohen raste me variantin Delta në Gjirokastër. Së fundi është një re që rezultoi pozitive pas kthimit nga Greqia. Bluzat e bardha vazhdojnë të kërkojnë nga popullata të vaksinohet për të parandaluar infektimin me COVID-19. Një rast tjetër i infektuar me Delta shënuar në Gjirokastër. Bëhet fjalë për një 23 vjeçare e cila pasi u kthye nga Greqia ku ishte për pushime, u paraqit për të bërë testin pas shfaqjes së disa simptomave. Burime nga shërbimi epidemiologjik bëjnë të ditur se reja ishte e pavaksinuar, ndërsa familjarët e saj që kanë aplikuar vaksinën kanë rezultuar negativ. Para dy ditësh na u shfaq një rast. Përsëri mund të themi që ai rast është studente në një universitet në Norvegjë. Personi, studentja ka ardhur, se është qytetar e Gjirokastrit, është larguar, ka shkuar një javë me pushime në Greqi, atje ku është kontaminuar, është marrë me virus, dhe ka ardhur këtu. Simptomat e pare, ka shfaqur para 3-4 ditësh, u paraqit pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Gjirokastër, ku doli COVID pozitiv. Deri tani pacientja për momentin në shumë e mirë, përveç se një temperaturë dhe një pritje fyti, situata e saj është e mirë për moment. Studentja nuk ka qenë vaksinuar, kurse pjesëtarët e tjerë të familjes saj janë të vaksinuar. Kjo tregoj që edhe me testet që u bën pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, rezultatet e tyre dolën negativ. Kjo tregon që vaksinat janë më së efikase. Nuk ka rëndësi se çfarë vaksine keni bërë, për shkak se që të gjitha janë shumë efikase ndaj të gjitha varianteve. Kjo e tregoj dhe rastin edhe këto dy raste të fundit që kanë dalë në qytetin e Gjirokastrës, që kanë qenë dhe me variant Delta, që personat familjarë të cilën nga gjithë të vaksinuar, kanë rezultuar COVID negativ. E sigurisht apeli që vjen nga bluzat e bardha të këtij shërbimi është vaksinimi, e vetmja mënyrë për të mbrojtur. Shërbim ky që ofrohet edhe në qendrat e posaçme, por edhe në teren. Bëjthire gjithë qytetarëve Gjirokastrit, kryesisht edhe në ato në zonat rurale, ku e kanë dhe qikë më të vështirë, që të adresojnë me njërë të mjeku i familjes për të vaksinuar. Për shkak se varianti i ri Delta në krahasim me variantin e parë Alfa ka një përhapje dhe një përsëritshmëri më të lartë dhe kryesisht në moshat e re. Me këtë rast u them që të gjithë qytetarëve Gjirokastrit që vetëm mundësi që ne t'i bëjmë një barierë mbrojtës këtij virusi është vetëm vaksinimi. Prandaj të mos hezitojnë të shkojnë te mjeku i familjes, qoftë edhe të mbajnë një farë distancë me gjithë personet të cilët vinë jashtë të rrethit të Gjirokastrës. Pacientët që kanë kërkuar ndihmën e parë në urgjencë gjatë kësaj periudhe janë ata që janë prekur me vrozat e stinës së nxehtë. Bluzat e bardha japin edhe këshillat se si duhen trajtuar në kushte shtëpie me qëllim që të mos krijohet mbingarkesë edhe në këtë shërbim.
Java e fundit e muajit korik ka rikthyer viroza destinës në Gjirokastër. Rastet kanë qenë të përditshme në urgjencën e spitalit rajonal Omer Nishani, bën të ditur shefi Bledar Çela. Mes tyre ka pasur edhe nga ata pacientë që u zhdashur të merrnin mjekim spitalor. Në këto raste, të cilat janë të shpeshta, gjatë verës, bluzat e bardha, këshillojnë marrjen e sa më shumë lëngjeve, dietë ushqimore dhe mjekim në shtëpi, çka do të shmangte fluksin në urgjencë dhe përcjelljen e virusit te persona që paraqiten për arsye të tjera në këtë shërbim. Gjatë kësaj periudhe në urgjencë, kemi pasur një rritje të rastit me virozat, sidomos në 10 ditët e fundit, virozat që kanë pasur kanë qenë me temperaturë, një pjesë dhe me të shëgullime të barku, do më thënë me diare ose me të vjela, po këshu dhe me dhimje barku, ka pas dhe rase që janë shtruar dhe në spital, do më thënë me dhimje barku ose me keqësim të barku dhe me të vjela, këtu ka pasu një full luks të përditshëm, ishim mësuar për një farkoje pasi dominoj COVID-i dhe ne nuk ishim virozat të tjera, po në këtë periud të shfaqur dhe virozat e sezonit, do më thënë dhe kemi pasu një fluks të përditshëm në urgjencë, me këtë gjendje të virale, mirë është për shumë dhe për pacientët, siç e kemi thënë në COVID, që për një viroz të thjeshtë, gjë e parë që bëhet është izolimi, që të mos përhapet ajo dhe marrja një mjekimi pak a shumë në shtëpi kryesisht që ka të bëjë me uljen e temperaturës, marrjen e lëngjeve, që ka shumë në sjellje ata që kanë barkë ose të vjedha, ose mund të marrë një mjekim të lehtë nga mjeku lagjes. Pasaj, në kjo pëse së mundja nuk dominohet, do më pacienti vazhdojnë me të vjela, vazhdojnë me barë, ka këput shmëri, ka një tharje lëkure, ose ka dhe një barë ku pasaj të vinë në urgjensë që të eliminojnë, që ardhjen masive në urgjensë me viroza, pasi kur vjen në urgjensë, do më thëmë ke atë virozën mund të japë zhetë të tjerve pacientve, sidomos atyre që janë në moshat të treta, edhe që janë së mundë që kanë disa shëmundje dhe mund të vinë në urgjensë dhe të jenë në kontakt me një pacient që është me virozë, dhe ai mund ta marrë virozën, e kupton dhe mund ta rëndoj dhe sëmundjen ekzistuese. Pra të ketë parasysh ai respektimin e hallkave, do marrja një mjekimi paraprak në shtëpi, uljen e temperaturës, marrjen e lëngjeve, marrjen e një mjekim nga mjeku i lagjes, dhe në qoftë se shikohet që ajo rëndohet, pastaj mund të vish në urgjencë. Prej 30 vitesh, ambientet e tregut të fruta perimeve në qendër të lagjes 18 shtatori në Gjirokastër ndodhen jashtë standardeve teknike dhe higjeno-sanitare. Te godina e hapsirave për çdo tregtar, pjesa e çatis është amortizuar, gjë që ka rrezikuar edhe jetën e tyre. Këta të fundit apelojnë ndaj organeve përkatëse të marrin masa për ndërhyrje emergjente. Tregu i fruta perimeve, i vendosur në qendër të lagjes 18 shtatori, nuk i ka shpëtuar problemeve lidhur me kushte teknike dhe higjeno-sanitare. Dërtimi i hapësirave të veçanta, të dedikuara për çdo tregtar, u përfundua disa vite më parë, por ato rezultuan jo funksionale. Tregtarët aktual operojnë në këtë treg për më shumë se 30 vjet, por ende si shprehen për mikrofonin e RTS Gjirokastra, kjo situat njeh përsëritje të her pashershme. Pjesa e çatis në hapësirat e ndërtuara për tregtarët është në gjendje të amortizuar. Biles kanë rrezikuar dhe jetën. Këta të fundit kanë pohuar se nuk kanë as kushtet më minimale dhe apelojnë ndaj organeve përkatëse të marrin masa drastike për të ndërhyrë në ambientet e këtij tregu, pasi është në dobi të komunitetit. Ja, shikojeni si janë, urdro, shikojnë që ka t'i lartë, se si ishtë naran, tullat naran në kokë. Para 5 dite mua më desh më kapi kokën dhe nuk e vurun ujë në zjarë. Prej sa vite shë punoni në toku? 30 vjetë. Prej 30 kja kam qënë e para këtu, në regull kam dhënë biletën, zdo gjë kam dhënë në regull. Të ndërhim, këtë vënë të pak të një na një damarin, pa nuk duham kushtet të më dhane, një damarin të vënë. Kaj duham të vënë? Për këto kushte kemi 35 vjetë. Si është situata e kushteve deri tani në shoku? Situata e kushteve është shumë e keqe. Gjerat kemi ku i vëmë magazina s'ka, si t'i da s'ka të bëjmë një magazin të mirë, i vëmë gjerat, po meri, nëziri jashtë, futi brënda, në organ kompetente të bëjmë didikane të mira, në futi brënda. Tu s'kem një elemente, mine se mi bura dhe vëmë i gjakune, o gradi, ja, punë, rraj, gjera, e kanë bërë bajnë në atje, vajtë 10, 10, 10, 10, 10, edhe se hapën. I da një diza e saja jo, atje, edhe pasaj i hoqën dhe i lanë kështu në dhja.
Në vitet e mëparshme, ky treg numëronte rreth 20 tregtar, shifër që rritej përgjatë sezoneve, kur tregtarët që vinin nga zonat rurale ofronin për konsumatorët produktet e tyre bio. Tashmë në këtë treg nuk gjen më shumë se 10 tregtar. Pjesa e masave të marra për sezonin e verës nga Bashkia Gjirokastër është edhe dezinfektimi I pikave turistike. Strukturat e këtij institucioni kanë kryer dezinfektimin e zonave më të vizituara si Parku Natyror I Virojit, Kalaja e të tjerë, ndërsa ky shërbim do të shtrihet edhe në njësitë administrative. Strukturat e bashkisë Gjirokastër po kryejnë dezinfektimin e mjedisit në pikat dhe zonat turistike, punojnë si të kanë kryer së fundmi dezinfektimin nga insekte të parkut natyror të Virojit, një prej pikave turistike më të vizituara gjatë kësaj periude si nga banorët, ashtu edhe nga turistët vendas dhe të huaj. Dërsa si pas një grafiku të përcaktuar, dezinfektimi do të vazhdoj edhe në njësit administrative edhe në pikat të tjera turistike në qytet. Pjesa e masave të marra për sezonin e verës nga Bashkia Gjirokastër është edhe dezinfektimi nga insektet I pikave turistike. Në bazë të një grafiku të përcaktuar, strukturat e bashkisë kryen vazhdimisht dezinfektimin e zonave më të vizituara, si Parku Natyror I Virojit, zonën e Kalas, e të tjerë. Banorët e vlerësojnë të dobishme punën e bashkisë në këtë drejtim, aq më tepër në dobi të shëndetit të tyre. Ne kemi ardhur nga Tirana. Kemi ardhur për të vizituar Sarandën, në të vërtetë, u ndaluam këtu në Gjirokastër, dhe u ndaluam që të vizitonim Parkun Natyror të Virojit, që nga shumë këndshëm më pëlqej, pavarësisht se kisha dëgjuar që ka pasur më shumë ujë, nga një shok I imi, nuk kishte insekte, që nga këndshëm pastër. U kënaqja, dua shumë natyrën. Ne kemi ardhur nga Tirana. Edhe rëm vizitonim këtu parkun. Si u duk? Me zeqën, po jo si që ka qenë. Gje e mirë ishte sepse nuk pa mas insekte, as mushkonja që të na bezdisnin. As gjatë rrugës, as këtu ku po kalonim. Për gjatë gjithë periudës e verës, strukturat e bashkisë do të kryejnë dezinfektimin e rregullt të pikave turistike. Turizmi kulinar në fshati Labove Kryqit I shquar për larmishmërinë e tij po merr hov dita ditës së falhapjes së restoranteve, ku një ndërto është edhe tradita labovite I çelur këtë vit. Një nga fshatrat me traditë në zonën e Gjirokastrës është Labova e Kryqit. Kjo zonë rurale, përveç historisë shumë shekullore që ka, shquhet edhe për anvisat që ofron në kulinari, I cili është I larmishëm. Turizmi kulinar po merr hov nga çelja e restoranteve, të cilat dita ditës po frekuentohet nga turistët e shumtë që mahniten nga bukuritë dhe asetet që ofron kjo zonë. Një ndërto është Tradita Labovite, restoranti vendosur në qendër të këtij fshati piktoresk dhe pranë kishës historike të Shënëmërisë. Administratorja e restorantit, Eleni Memo, është prehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se ky ambient është hapur këtë vit dhe vizitorët e shumë që vinë në fshat kanë pasur kuriozitet të dinë dhe të provojnë gatimet tradicionale të zonës, ku ndërto veçohen lakrori dhe sarmat, të cilat preferohen më së shumti nga turistët. Sipas Memos, reagimet gata ishin mjaft pozitive dhe kanë ngelur të impresionuar. Labova ka një kulturë shumë të lashtë. Ka kishën që është shumë e lashtë në histori. Nga kjo vinde turista në fshat edhe ne menduam të hapnim një restorant. Edhe vum dhe emrin e restorantit Tradite e Fshatit, që të gatuanim ushqimet e zonës, të fshatit tonë. Prej se ako është keni hapur këtë restorant? Hapa një para pandemis, një 3 vjet para, pas ta I e mbilu, edhe si vjet hapa këtë këtu. E shojim që ka gogja tërheqe, ka gogja kuriozitet, po vinë dhe turista që venë në kish, po vinë dhe të prononëtuar nga jashtë që kërkojnë gatimet e zonës të fshatit tonë. Shumicë e turistëve që vinë këtu në restorantin tuaj nga shtete janë? Po thuaj se na të gjitha trevat. Edhe Kosovar kanë ardhur, edhe Shqiptar kanë ardhur, edhe Gjerman vinë, edhe Italian, po thuaj se na të gjitha trevat e vendin, na të gjithë bota. Cilat gatime tradicionale preferojnë më shumë? Preferojnë për sheshin, Sarmat që I themi ne që ju quani dolmarat kushi ne I themi sarma me gjetherushi, lakrat me miell mistri, bireqet, lakrorin,
mishin e pjekur, kostë të dhëne, e në këto. Si kanë qënë reagimet e para nga turistët, nga vizitorët që vinë këtu në restorantin tuaj? Ikën të kënaqur, ikën të kënaqur. Memo ndërko ka pohuar se ngritja e restoranteve, bujtinave dhe investimet e reja në fshat dorisin akoma mëte për zhvillimin e agroturizmit aty dhe jam promotor të gjallërimit të mëtejshëm të ti. Tani filloj dhe një zotëri tjetër atje poshtë, kanë dhe një di quna në plan që të bëjnë një di bujtina druri dhe të shojmë si do dali. Në vazhdimësi të aktiviteteve për gjallërimin e sezonit të verës, së Bashkia Gjirokastër ka mbështetur organizimin e edicionit të radhës të Open Cinema. Ardarësit për gjatë 3 ditëve do të kenë mundësi të ndjekin kinema verore të improvizuar në ambientet e Odeonit, filmat kinematografisë shqiptare dhe asaj të huaj, prezantime muzikore e të tjerë. Në vazhdim të aktiviteteve për gjallërimin e sezonit të verës, Bashkia Gjirokastër ka mbështetur organizimin e edicionit të radhës të Open Cinema. Për gjatë 3 ditëve, artdashësit do të kenë mundësi të ndjekin kineman verore të improvizuar në ambientet e Odeonit, filmat të kinematografisë shqiptare dhe asaj të huaj, prezantime muzikore, koncerte e të tjerë. Open Cinema është një aktivitet i cili ndjen edhe për këtë vit rresht në qytetin e Gjirokastër, si mbështetur nga Bashkia Gjirokastër. Është një aktivitet në natyrën e një kinemaje të hapur, verore, e cila ndërthur si programi muzikor, si vjet kemi dhe performancën e ansambleve dhe të valleve me përfaqësues nga Vlora, gjithashtu dhe transmitimin e filmave të kinemas shqiptare, por edhe atë botërore. Është një aktivitet faktikisht i përqaset shumë mirë Gushtit, duke qenë se është dhe ndoshta muaj më veror dhe zhvillohet pikërisht në këtë amfiteatër të Odeonit, ku është dhe më i përshtatshëm për këtë lloj aktiviteti. Është një aktivitet që do të zgjasë, fillon sot dhe do të zgjasë për 3 ditë radhasi, nesër edhe pasnesër. Dhe sigurisht nuk do të mungojë, nuk mund të neglizhohesh në homazhet. Sot kemi artistin homazh për artistin Kujtim Gjonaj, si dhe për artistët e tjerë të ndarë nga jeta dhe së fundmi dhe regjisorin Petrit Ruka. Është një aktivitet që është në vazhdon dhe në ciklin e aktiviteteve të përjavshme Gjirokastër pikërisht për të rigjalluruar jetën kulturore në qytet. Po, dihet tash që Open Cinema është në edicion e saj të 5. Ky aktivitet kombëtar po shtrihet pothuajse në gjithë Shqipërinë. Edhe për vetë faktin e sallave të munguara të kinemas, po edhe për promovuar filmi shqiptar dhe kinas të rinj, regjisor, operator, skenarist, të cilët me prodhimet e tyre që nuk janë pakta këtë vit, pasi dihem shkaqet e Covidit patën sallat e mbyllura dhe ato nuk mund të shfaqeshin. Kështu që ne gjejmë rastin në këto qytete ti promovojmë këta filma, si që është filmi sot që të shikoni, filmi Open Door, i producentit Enomilikani dhe i regjizorit Florian Papas. Po, ajo që është e veçantë na bën gjithmonë që ne të kujtojmë kinastët e fipur që i kanë dhënë shumë kinematografisë shqiptare, edhe sot kemi në Gjirokastër, kemi zgjedhur pikërisht një nga regjizorët më të mirë që ka pasur filmi dokumentar shqiptar, regjizori i njohur Kujtim Gjona, miqtë i madh. Ai ka pikturuar do të thoshja Gjirokastrën në gjitha cepat e saj me qindra dokumentar dhe filmi i mirë që ka marrë shumë çmime në festival dhe deri në Itali është filmi Kështilla e këngëve, i cili kushtohet tërësisht festivalit Gjirokastrës. Pamjet të cilit, fragmente të cilit ne do të shfaqim sot duke kujtuar edhe një Kujtim Gjonaj. Janë rreth 4 filma. Nesër ne kemi edhe një film tuaj që është shumë i dëgjuar në vite. Publiku e ka ndjekur shumë në qytete. Është një film me Gerard Philip dhe Gina Brigida, i titulluar Fanfan Tulipan. Vazhdimisht përgjatë sezonit të verës, Bashkia Gjirokastër ka organizuar aktivitetet e larmishme duke gjallëruar zonën muzeale dhe tërhequr turist vendas dhe të huaj. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tanë për këtë ditarin informativ. Ndajemi bashkë, miru takofshim.